Po është për të parë keq më Rezarta, është për të parë keq, s'ka mundësi. Kur e zgjedhje e saj, pse do t'i keq? Po ka kalu çdo lloj limiti më zemër. Çdo limit e ka kalu. Ti më ke thanë një gja të mirë sot. E kam vlerësu beton. Cilën, kur, pare? Pak më pare, po folëm. Elbona ka një pyetje. Të lori kafe. Elbona kam një pyetje. Po Rizarta. Shumë të qetë. Utro. Ngre pak zërin se Dje më the. Hajde me vdes fare një. Dje më the, pse nuk thua që Aldo është i dashuri yt kur ti e përqafon Aldon tërë ditën? Po. Ti pse nuk thua që Jozi është i dashuri yt kur ti e përqafon Jozin tërë ditën? Opa. Po e dashura ime. Po të lutem të përgjërohem me argument më, jo mos më ofendo. Jo se më lëndon, po. Dua të më argumentosh, se jam kurioze. Jozi është shoku im. Përqafohesh kështu me shokët. Valbona është e dashura. Me këto shikime, me këto buzëqeshje, aty në divan, në krevat. Kjo nuk ka kuptim se është frikacake, o Rizarta. Bën kemi të njëjtat gjëra atëherë. Pse mua më imponon diçka tjetër dhe vetes jo? Jo, sepse jeni në një njohje, jeni në një lidhje. Është ndryshe. E vendos kjo. Unë kam thënë jemi në një lidhje. Jeni në një njohje. Po. Edhe kur shikoj avans në njohjen tuaj, Ku e pa avancën? Më bën të mendoj që ju po konsolidoni një lidhje të shëndetshme. Ku e pa avancën? E ka parë që është e shëndetshme të paktën, se nxori fjalën e keqe. Ne nuk mund të thotë kur jeni në një lidhje, po njohje me me atë qëllimin e mirë Jo, jo, se sa e ke nisur nga zhëja njohjen. Pse, pse nga zhëja? Zhëja e njohjes ishte përqafimi. Shiko po që ndryshimi nga kështu. E fiksove mirë? Si imazh? Po. E fiksove mirë si imazh? Po. Ja të qesh, atë nuk e di. Ça të bëj? E? Si qesh të Ishte e mbulume, si të mbulume, ishte ulun. Të kishim bërë dhe i gojë, se